Të KFW, të ndëruar tjerë të praneshëm, është naci, pra që jemi sot këtu për të nënshkruar tri marveshje me termokosin që kanë të bëjnë me ndërtimin dhe funksionalizimin e projektit të ngrohtores djelore të kryeqytetit, pra projekti Solar for Kosovo, i cili kam shtetjen e shtetit Gjerman, KFW-s, edhe bashkimit evropian, si dhe Bergjit. Ky projekt, qysh kure pa të marë mandatin, pra më është prezentu mu si minister dhe në atë kohë, me sa më kujtohet, kombinimi financimit ka qenë diku që tjetë rrëth 60 milion euro kredi dhe 14 milion euro grant. Mirë po, si t'il, pra duke marë parasysh që ishte një projekt inovativ, për kishte edhe një kost të relativisht të lartë, e ishin duke kalu edhe në përmenagjimin e krizave, ka qenë e pa përbalushme si financim dhe si kost të lartë, dhe ndërko, pra gjatë diskutimeve me ambasadën Gjermane edhe me partnerët të tjerë, kemi sigurum shtetje shtes, pra që ka qenë nga qeveria Gjermane, si grant, është rritur pra pjesa grantit në 31.6 milion euro, si dhe kemi siguru edhe 22 milion euro grant shtes pra nga Bashkimi Evropian apo WBIF. Dhe kësisoj, e kemi pru pjesën e grantit në 54 milion euro në tërsi, ndërsa pjesa tjetër pra prej 23 milion euro ka qenë kredi nga Bergji, e cila edhe u ratifikua së fundmi. Në fund të vitit kaluar, pra saktësisht para rreth një viti, patëm nënshkruar marveshjet, dhe kam kënaqësin pra që më në fund marveshja e kontrata e kredis me Bergjin u ratifikua, dhe tani pra mund të nënshkruajmë edhe marveshjet e nënhuazimit dhe nëngrantimit edhe me kompaninë Termokos. Pra ky projekt ka një rëndësi të veçantë, pasi që përveç që rrit prodhimin energjisë termike, që mundëson edhe rreth 38.000 qytetarë të kyqen në rjetin e Termokosit, gjithashtu mundëson edhe zgjerimin e rjetit. Pra përveç kapacitetit gjenerus, mundëson edhe zgjerimin e rjetit, dhe kësisoj siguron që çmimi për ngrohje të vazhdoj tjeti voleshëm për qytetarët, si dhe të kursehet edhe energjia elektrike. Përveç dobis në terma ekonomik, kjo iniciativ, pra kjo projekt ka një rol thelpsor edhe në përmirësimin e cilësisë së ajrit, zvoglimin e emetimit të dioksidit karbonit, si dhe i kontribon objektivit të përgjithshëm e që është tranzicionin e energjinë e gjelbërt. Në emër të qeverisë sonë, pra edhe njëherë, duhet i falenderoj Bashkimin Evropian, Qeverinë Gjermane, Bankën Evropiane për ndërtim dhe zhvillim, për mbështetjen e dhënë drejt realizimit të projektit, dhe tani e ftoj edhe ambasadorin Gjerman, zotin Hode, për një fjallë rasti. Fjallë për ju. Faleminderit. Minister Murati, Major Kuretar Rama, zëtri Osmani dhe Maslishenko Iberadis dhe zëtri Stenberg nga Zyra Bashkimit Evropian dhe nga Banka Gjermane. Këtu ime mirë që të takuam e këtu dhe shtu që thëtë që të shpejtojmë tranzicionin në energjinë e gjelbërt. Kime shumë hisëdar këtu dhe konkretësinë që pas një kohë që mund të vazhdojmë me nënshkrimin e marveshës, sepse se para dy viteve ne kemi qenë në fillim, projekti nuk ka është siguru, kështë që nuk kemi qenë situatë shumë vështirë për të vazhdu me studimin e përgatitor që ka qenë pjesë e grantit të Gjermanisë, që ishte në fond 2022-tës. Unë kom knaqin që qeveria ka te kalu këto vështërsi dhe ka rritë siguroj dhe thëtë financimin, dëshrej që të falendrojmë Ministrit Murati, Alio që është dhe që ekipit të përkushtuar për këtë. Qka ka qenë interesante në këtë projekt për Kosovë? Cilat jenë përfitimet në këtë pjesë ligjore dhe financiare për të siguru dhe thëtë to për një, para një këtë. Dhe të me lehet që të i parmendi, kërësisht është rritja kapacitet të nëzemjes, që të mësoj që një numër i caktuar e njerëzve, i theksuar që të kyqen në këtë rjetë. Duke pas përvojnë, dhe të me krizën një gjetike në Evropë, dhe vedisimi jonë për të siguru furnizimin
dhe duke parë që kjo çështje energjisë ka qenë më e vështirësuar. Edhe projektet dhe gjenë kohën vendimtare për Kosovën në transicion e energjitek saj, se kështë tha ministri e për e nënvizoj. Në zera solare duke e zvoglu dhe të energjinë të ketë, do të zvogluaj dhe konsumi saj, do të si mundësaj dhe të shfrytëzimi në më të mirë dhe të ndikimin e zvogluar të ose varësisë nga qymyri. E treta, këtë nxehtësi solare do të një më e madhe në Ballkan dhe një më e madhe në Evropë. Dhe do të vendos Kosovën do të thotë në zgjidhje shumë të mira teknologjike që përmirësojnë, mundsojnë do të thotë në zvoglimin e mjedisit dhe cilësisë së ajrit. Duke shtuar këtë moment do të thotë festimit, duhet mos harrojmë që puna jonë ndës ka filluar, përkushtimi i madh dhe ënërsia, pronësia e gjithë fisedarëve është kryesore për dobin të qytetarëve të Prishtinës dhe mjedisit. Dhe duke përfundu, me qenë se gjithë jemi këtu, si partner dhe fisedar, ku jam shumë optimist se ne ata që të nëshkruim sot, do të realizojmë në 2-3 vite, do të shofim dhe të rezultat e para të nxehtjes solare. Faleminderit. Bodo, ambasador Bodo, tani fjallën ja kaloj zotrit Sergej Maslichenko, përfaqësuesi i Bergjit në Kosovë. Thank you, good morning. Mirë më qësë gjithve, indërë minister, faleminderit, për më dhënë këtë rast të ndërruar kolegë ambasador, partner, për mu dhe të është ndërë që të jemë këtu mesjush, dhe që të dëshmoj këtë etapë të zhvillimit për këtë projekt të rëndësishëm, si të dim rëndësin, edhe nuk du të apërsërisë të veç duhet të theksoj përfitimet, përveç të përfitimet dhe të agendës e gjenë, kjo dhe të siguroj përfitime për njerëzit në Prishtinë, sepse ndo të jam jetet fatkesisht shumë e lartë, si kur që dëshmoj dhe të vitin e parë që jam këtu, dhe kjo projekt dhe të mundësoj që do të lidhen shumë njerës, shumë dërtit të lidhen për në nxeme qëndrore, dhe do të shofëm dhe cilësin ale, duke përmirësuar me ko, dhe kjo shumë rëndësi dhe përfitimi shumë i qarë nga kjo projekt. Po, është të dëshëraj që të theksoj që është me rëndësi një etapë shumë rëndësishme, është projekt shumë i vështirë në kuptimin e zbatimit, po ato që ka kemi sot, dhe të është një, si me thënë, thyrje akullit, dhe me ndoj që dhe ftoj ministrin, dhe ministrin që të marë një rol strategik, dhe që jenë më të përfshirë në komitet drejtues të projekt, sepse është ka shumë që është edhe projekt shumë i kompleksuar, sepse është bashkëndërsh ministrin, dhe mbështetja të ditohen nga ministri tjera. Edhe ka të bëj pashtu, dhe të mbështetja nga nxeja qendrore e qytetit, dhe të shumë pashtu kryetarin, Roma, si të më zvështi që kam pasa me siguru dhe të edhe parcelën për këtë dhe shumica e këtyre dëtyrave dhe të besin si barë në supet e kryetarit Prishtinës. Po kupto që këtu do të përshqit edhe komuna dhe gjithë dënatorët jemi këtu për të mështetër ju në mërë që kësë projekt i gjelbër të ketë sukses. Po është shembulli mirë i bashkëpunimet në mes dënatorëve, sepse grantët, si kur mund të shefti në shumë raste, nuk jenë të mjaftushme, mirë për ndojsh mirë që ju të keni, po është të keni edhe bankën Gjermane, edhe Bergjin, sepse keni të shkiltarë, keni njësin e zbatimit të projektet që bën një dalim. Ashtë të mbështetja që ju mund të arrinë rezultate, dhe ju mund të garantoni, dhe pas një 2-3 vite do të keni dhe rezultatet e para. Jemi sigur që ne gjithë do të shofim zbatimin e kësaj si të sukses shumë dhe jo dëshrojmë sukses në zbatim. Faleminderit. Faleminderit, zëtëri Maslichenko. Pra, si që thashtë edhe më herët, Bergji është institucioni financiar që e mështet për mes marveshjes për kredi në vlerë prej 23 milion euro, ndërkaq në radhë pra fjallën ja kaloj dhe zotrit Madsen Stenbeck, që është shefi seksionit për bashkunim në zyre në Bashkimit Evropian Kosovë, dhe si që edhe thashe dhe më heret, Bashkimi Evropian e kam shtet këtë projekt për mes kornizës e investimeve të Balkanit për ndimur apo WBIF me grant prej 22 milion euro. Fjallëa për ju. Thank you, Minister Murati. Faleminderit, Minister Murati, të ndërruar ambasador Roder, Maslichenko, zotri Roma, zotri Osmani, kom dhe të sinqeresht dhe të e nga zlujër që të shovën dhe të tërmenin e nëshkimit për
Cât proiectin e po arsolar të nëzimis në Kosovë, në Prishtin, kjo shënën dhe thët dekarbonizimin që është kryesor, që është në, dhe do të shmonë largohemi nga nëzimia që më bazohet vetëm në qëmër. Në, dhe thët me 22, dhe thët pik, 1 milion, dhe thët nga përmes bankës, si në partneritet me EBRD-n, për ndrojnë që ndrojnë qytetit. Si rezultati projektit, 38.000 qytetarë të Prishtinë të përfitojnë nga ngrohja e besueshme. Po ashtu, kjo të mundësoj që të zvoglimin e ndocëve. Bashkimi Evropian ka kontribuar që sistemi ngrohjes qendrore për Prishtinën në të kaluarën që formimin e rrjetit për me pasru energjin dhe sigurimin e energjisë. Në Gjakovë, dhe thët, është siguru, dhe thët, në 2021, o financu nga Bashkimi Evropian. Përveç kësoj, Bashkimi po kontribon bashkë me Bankën Investive, KVF-n, për financimin e projekte të madhë sërëtër për Kekun. Këto janë hapa të rëndësishëm për të bërë ndryshimin në sektorin e energjisë në Kosovë, dhe thët në tranzicionin nga qymyri në energjit të pasrë dhe duke përmirësu sigurin e energjisë. E fundë për ju më për nga Grecia, këtë vit, EU, dhe thët, 35 milion të Kosovës për mes pakos mbështetës e energjisë për të pasrë dhe qytetarë dhe biznit për të të kalu krizët energjike për mes masëve të efikasitet e energjisë. Duke shku për para, qëllimi është që më tutje të mbështesim, të përfitojmë për bashkëmimi me Institutin e Kosovës dhe partnerit tonë, dhe thët, me KVV-n, duke zbatu dhe thët një agendë mjaft ambicioze në pajtim me rrugtimin në antarësimin në bashkëmimin Evropian. Kjo dhe thët është një lëk sukses në Balkanin Perëndimor për mes projekteve të ndryshme duke mundësu dhe thët transportimin në energjisë. Të kështë ashtë me përfëndu duke thënë që ne shikojmë për para, që të zbatojmë, që përqemë zbatimi e këtë projektet, që është veç në i kanalizuar, duke që një përfitim i prekshëm për qytetarë të Kosovës, dhe duke afru Kosovën, më afru Kosovës. Falim derit. Falim derit shumë, zotri Madsen Stenbeck. Pra si që përshini, jemi bërë bashkë me tri institucionet të ndryshme, apo grupet të ndryshme të donatorve, në mënyrë që sigurojmë financimin për këtë projekt dhe që ky projekt realizohet. Pra është projekt në vlerë prej 80 milion euro e ku përfituesit kryesor do të jenë qytetarët e komunës së Prishtinës. Pra po ja kaloj fjalën edhe kryetarit të komunës Prishtinës zotri Përparim Rama që të marr fjalën në lidhje me këtë projekt. Faleminderit ministër. Nderuar zoti Kuran Murati, ministri i financave, nderuar ambasadori gjerman në Kosovë zoti Jan Rode, inderuar drejtor në Bankën për Rindërtim dhe Zhvillim në Kosovë, zoti Sergej Maslicenko, inderuar shefi seksionit për bashkëpunim në zyrën e BE-s, zoti Johannes Madsen Stenbeck, inderuar kryeshef ekzekutiv në Termokos, zoti Fisnik Osmani, të nderuar pjesëmarrës, të nderuar media, tash 2 vjet, Prishtina po përjeton një transformim rëndësor në fushën e energjisë termike, pra po e transformojmë sistemin e furnizimit me ngroje. Për mua si kryetari i kryeqytetit është kënaqësi e madhe të jem këtu sot, ndërsa jemi mbledhur për të shënuar në nënshkrimin e marrëveshjes ndërmjet Ministrisë së Financave dhe Termokosit. Duke hapë kështu rrugën për fillim të implementimit të një projekti të madh të energjisë termike përmes paneleve solare. Kjo ngjarje me të vërtetë shënon një moment historik i cili është me rëndësi shumë të madhe për kryeqytetin. Projekti ngrohjes nga sistemet diellore shkon përtej vetëm shfrytëzimit të energjisë diellore, pra ai ka të bëjë edhe me fuqizimin e komunitetit, me nxitjen e rritjes ekonomike dhe kuptohet edhe përkrahjen e qëndrueshmërisë mjedisore. Projekti do të ndihmojë në promovimin e cilësisë tranzicionit të gjelbër, duke kontribuar në zbutjen e ndryshimeve klimatike. Impianti i ri diellor dhe zgjerimi i rrjetit të ngrojes qendrore do të zvogloj dukshëm emitimet të dioksidit të karbonit të lidhura me ngrojen,
do të përmirësoj cilësinë e ajrit dhe do të integrojnë furnizimin me energji të rinovueshme në sistemin e ngrojes qendrore për qytetin e Prishtinës. Pra, sot nuk po nënshkruat thjesht disa marrëveshje, por po nënshkruat zotimi ynë që banorëve të Prishtinës të mundësojmë zgjidhje të besueshme, të përballueshme e të qëndrueshme për ngrojen e ambienteve të banimit dhe të punës. Mbështetja financiare, qoftë në grante ose me hua, e ofruar nga WBIF, nga KfW, nga Berzhi, si dhe kontributi nacional, nënvizon për kushtimin ton të përbashkët për të nxitur inovacionin dhe ndryshimet pozitive. Ky investim shtrihet për të infrastrukturës sepse është investim në mirëqenien e qytetarëve tonë, por për përparimin e komuniteteve tona dhe qëndrueshmërisë e mjedisit tonë. Ndërsa shohim përpara, le të qëndrojmë të vendosur në përkushtimin për zbatimin e suksesshëm të projektit Solar for Kosovo, le të bashkëpunojmë për të kapërcyer sfidat, për të shfrytzuar mundësit dhe për të garantuar që përfitimet e kësaj nisme të arrijnë në çdo cep të kryeqytetit. Në emër të administratës së kryeqytetit, sigurojmë mbështetje të plotë për Termokosin, për të mundësuar realizimin e projektit drejt një fillimi të shpejt të përfitimeve për qytetarët e Prishtinës. Në fund, dua të shpreh falënderimet e mia të përzemërta për të gjitha palët të përfshira në realizimin e këtij projekti. Nënshkrimi i sotëm i marrëveshjeve me Ministrinë e Financave është një premtim për një të ardhme më të ndritshme dhe më të qëndrueshme për sektorin energjetik të Kosovës. Dhe kjo tregon se së bashku mundemi të bëjmë shumë më shumë. Faleminderit gjithëve. Faleminderit kryetar Rama, dhe tani patjetër që si njësi zbatuese, si kompani zbatuese është edhe Termokos dhe ja kaloj fjalën zotrit Fisnik Kosman. Faleminderit shumë i nderuar ministër Murati, ministri i financave, punës dhe transferëve në Republikën e Kosovës, i nderuar kryetar i kryeqytetit zotrit Përparim Rama, i nderuar ambasador gjerman në Kosovë zotrit Rode, drejtor i Bankës për Ndërtim dhe Zhvillim në Kosovë, zotri Maslichenko, dhe shef i seksionit për bashkëpunim në zyrën e BE-s, zotri Stenbeck. Përmes nënshkrimit të kësaj marrëveshje, sot po finalizojmë dhe një hap të rëndësishëm drejt fillimit të realizimit projektit më të madh të energjisë termike në Kosovë. Si projekti më i madh në rajon, Solar for Kosovo do të mbuloj me panele solare një hapësirë prej 69.000 metra katror, me kapacitet termik 50 MW, duke furnizuar 12.000 konsumator me mbi 38.000 banor në Prishtinë. Përmes këtij projekti do të mundësohet integrimi i sistemeve të burimeve të ripërtrishme në zonat e reja të Prishtinës, i cili do të sigurojë ngroje të qëndrueshme dhe të përballueshme për qytetin e Prishtinës. Dhe jo vetëm kaq, përmes këtij projekti ne po rrisim sigurinë energjetike dhe qëndrueshmërinë për Prishtinën, duke kontribuar direkt në performancën financiare dhe operacionale të ngrohtorës qytetit e përmes kësaj në lehtësimin e jetës së qytetarëve në Prishtinë. Të nderuar të pranishëm, Termokos po kalon një fazë shumë të rëndësishme të zhvillimit saj, duke përshkruar një trajektore të saktë drejt synimit për të mbuluar me energji termike të gjithë qytetin e Prishtinës. Gjatë kësaj periudhe tani kemi 30.000 konsumator nga 19.000 sa kishim një vit më herët, apo në impakt të qytetarëve mbi 100.000 qytetar, inkasuam 7.9 milion euro, apo 21% më tepër se sa një vit më parë, arritëm në 2.45 milion metra katror nga 1.6 sa kishim një vit më parë, dhe krejt kjo na bën të vetëdijshëm për rëndësin e projektit në cilin po hym, andaj në emër të gjithë mekanizmave menaxhues të ngrohtorës, ju siguroj një bashkëpunim me të gjitha palët e përfshira në këtë projekt, donatorët, qeverinë e Kosovës dhe komunën e Prishtinës. Duke ju falendruar për bashkëpunim dhe ndihmën tuaj, uroj gjithë qytetarëve të Prishtinës një realizim të suksesshëm të projektit. Faleminderit. Faleminderit zotri Osmani, dhe me këtë po e përmbyllim edhe ciklin e fjalimeve dhe tani është rada për nënshkrimin në tavolinën këtu afër. Andaj ftoj edhe mediat që të afrohen këtu.